10 kafshë të frikshme të gjetura në shtëpi, një përmbledhje e shtëpive të popullit. 2. Dikur, shtëpia ishte një vend sigurie. Tani, shtëpia është vendi ku mund të gjesh kafshë të frikshme. Thjesht, vendi ku nuk do të mendonit kurrë se do të gjenit një kafshë të frikshme. 3. Kafshët janë të pashmangshme dhe ato mund të jenë më frikshme kur i gjendim në shtëpi. 4. Kjo është një histori për ato 10 kafshët më frikshme që njerëzit i kanë gjetur në shtëpitë e tyre. 5. Një gjarpër i gjetur në banjin, gjithë gjarpërinë në shtratin tuaj. Çfarë do bënit nëse do të përballeshit me to? 6. Shumë prej nesh kanë frikë nga gjarpërit. Por, a mund ta imagjinoni të zgjuar dhe të shihni një gjarpër në banjën tuaj? 7. Një familje në Floridë gjithashtu u përball me këtë skenar të frikshëm. Ata gjetën një gjarpër të madh në banjën e tyre. 8. Një gjë e tillë do e trondisë cilindo. Por, imagjino të gjesh gjarpërinë në shtratin tënd. 9. Një burr në Texas gjithashtu u përball me këtë situatë. Ai gjeti 10 gjarpërinë në shtratin e tij. 10. Të gjesh një rrëqebull në shtëpi është gjithashtu frikësuese. A e keni parë ndonjëherë një rrëqebull në shtëpinë tuaj? 11. Një familje në Australi gjithashtu i gjeti rrëqebujt në shtëpinë e tyre. Ata ishin të tmerruar. 12. Kafshët mund të jenë të frikshme, por ato janë gjithashtu një pjesë e natyrës. Dhe natyra ka mënyrën e vetë për t'i sjellë ato në shtëpitë tona. 13. Përveç kësaj, njerëzit gjithashtu kanë gjetur zogj të frikshëm në shtëpitë e tyre. Imagjino të gjesh një mina në dhomën tënde të gjumit. 14. Një grua në Indonezi gjithashtu u përball me këtë skenar të tmerrshëm. Ajo gjeti një mina në dhomën e saj të gjumit. 15. Të gjesh një zog të egër në shtëpi është e frikshme, por të gjesh një mina është shumë më frikshme. 16. Një tjetër histori e tmerrshme është ajo e një familjeje që gjeti një kërmill në shtëpinë e tyre. 17. Kërmijt janë kafshë të frikshme dhe të rrezikshme. Imagjinoni të gjesh një kërmill në kuzhinën tuaj. 18. Një familje në Meksik gjithashtu u përball me këtë skenar të tmerrshëm. Ata gjetën një kërmill në kuzhinën e tyre. 19. Të gjesh një kërmill në shtëpi është gjithashtu një përvojë e frikshme. 20. Por, çfarë do të bënit nëse do të gjenit një gjarpër të detit në shtëpinë tuaj? 21. Një familje në Australi gjithashtu u përball me këtë skenar të frikshëm. Ata gjetën një gjarpër të detit në shtëpinë e tyre. 22. Të gjesh një gjarpër të detit në shtëpi është shumë e frikshme. Por, kjo është gjëja më e frikshme që mund të ndodhë. 23. Në fund të fundit, kafshët e frikshme nuk janë thjesht gjarpëra dhe rrëqebuj. Ata mund të jenë edhe zvaranik apo mina. 24. Historitë e këtyre njerëzve janë të tmerrshme, por ato na mësojnë se duhet të jemi të kujdesshëm. 25. Kafshët e frikshme mund të jenë kudo, madje edhe në shtëpitë tona. 26. Këto histori na mësojnë se duhet të jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë natyrën. 27. Këto janë disa nga kafshët më frikshme që janë gjetur ndonjëherë në shtëpitë e njerëzve. 28. Por, këto janë vetëm disa prej tyre. Ka shumë kafshë të tjera të frikshme që mund të jenë atje jashtë. 29. Kafshët e frikshme janë pjesë e natyrës. Dhe natyra ka mënyrën e vetë për t'i sjellë ato në shtëpitë tona. 30. Prandaj, të gjithë duhet të jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë natyrën. 31. Kafshët e frikshme janë pjesë e jetës sonë, edhe nëse ne nuk i duam ato. 32. Këto janë disa nga kafshët më frikshme që janë gjetur ndonjëherë në shtëpitë e njerëzve. 33. Por, këto janë vetëm disa prej tyre. Ka shumë kafshë të tjera të frikshme që mund të jenë atje jashtë. 34. Kafshët e frikshme janë pjesë e natyrës. Dhe natyra ka mënyrën e vetë për t'i sjellë ato në shtëpitë tona. 35. Prandaj, të gjithë duhet të jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë natyrën. 36. Kafshët e frikshme janë pjesë e jetës sonë, edhe nëse ne nuk i duam ato. 37. Por, në fund të fundit, kafshët e frikshme janë thjesht një pjesë e natyrës.
38, dhe pavarësisht se sa frikshme mund të jenë ato, ata janë gjithashtu pjesë e botës sonë të mrekullueshme. 39, kështu që, nëse ndonjëherë gjeni një kafshë të frikshme në shtëpinë tuaj, mos harroni se ata janë thjesht pjesë e natyrës. 40, dhe mos harroni, nëse ndonjëherë gjeni një kafshë të frikshme në shtëpinë tuaj, sigurohuni që të merreni me të në mënyrën më të sigurt dhe më respektuese ndaj natyrës.